لله رب العالمين وأصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم جل جلال وفلنضرب Dersa salavat dhe selamet tona mbi pejgamberin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam i dërgojmë mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata cilët rrugën e këtij pejgamberi deri në ditën e gjykimit e pasojnë. Urdhon. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ai e krijoi krijimin me diturinë e tij, dhe ai e përcaktoi fatin për ata. U caktoi atyre afatin, e xhelin e tyre. Asgjë në lidhje me ta s'ka qenë fshehur për të, para se ai t'i ketë krijuar. Dhe i dinte çdo gjë që ata do të bënin para se t'i krijonte ata. Allahu shulet. Këtë çështje e kina fillu ligjëratën e kaluar dhe kemi fol për 7 shtyllat ose parimet mbi të cilat ndërtohet imani e ehlisunetit në çështjen e kaderit, për cilën kemi thonë se është një prej shtyllave të imanit që është transmetuar në hadithin e njohur, hadithin e Xhibrilit dhe e cila është përmend, domethënë si shtyllë e imanit në Allahun xhallahu ala në disa vende në librin e Allahut te baraka o taala. Dhe shtyllën e parë ose parimin e parë për të kena fol ligjëratën e kaluar, ajo është ilmullahi al-mutlaq, dituria absolute e Allahut te baraka o taala, dhe kena fol pak më gjerësisht duke përmend disa prej argumenteve. Gjëra të cilat ne do t'i përmendim këtu në këtë formë, këto parime, 7 parime të ehlisunetit, sepse nëse ju kujtohet ligjëratën e kaluar kemi thënë që këto janë 7 parimet e ehlisunetit, të cilat tek disa prej dietarëve quhen 4 parimet e ehlisunetit në çështjen e kaderit ose 4 shkallët e kaderit. Mirpo nëse i marrim të detajizuara dalin 7. Për këtë shkak i kemi përmend, në formë të detajizuar, jo në formë të përgjithësuar, sikurse e kanë përmend plot prej dietarëve kur kanë thënë për shembull maratibul qadri 4. Shkallët e kaderit ose parimet e kaderit janë 4. Ne i kemi përmend pak në mënyrë të holësishme. Kemi nxjerr prej domethënë këtyre 4 edhe një 3 tjera për ta kuptuar meselen më mirë. Dhe realisht, ajo të cilën ne jemi duke e fole ka përmend autori në një prej këtyre fjalive të cilat lexohen këtu. Në metnin, do me thonë në librin ose në fjalët e imam Tahawit, përmend në gjitha këto. Kemi fol ligjëratën e kaluar për el ilmu, dituria, dhe ajo kemi treguar që është dituria absolute e Allahut te bareke ve teala, dhe cilësimi e ehli sunnetit për diturinë e Allahut xhella xhelalu është se ata kanë thënë Allahu xhella ve ala e din çfarë ka ndodhur, e din çfarë do të ndodh, e din çfarë ndodh dhe e din atë e cila nuk ka ndodhur, po të ndodhte si do të ndodhte. Dhe me këtë ehli sunneti kanë kundërshtuar di grupacione ekstreme të devijuara në çështjen e kaderit, ata janë xhebrit edhe janë kaderit. Me që këtë formulim ose me këtë cilësim më mirë thonë të diturisë absolute të Allahun xhella xhelaluhu. Kur jemi te kaderi, duhet ta dim diçka. Ç'është el qaderu? Wal-qaderu dietarët e kanë përkufizuar dhe kanë thënë el-qaderu është sirrullahi fi khalqihi, sekreti i Allahut në krijim. Sekreti i Allahut te baraka taala në krijim. Dhe kanë thënë wal-qaderu është taqdiru al-ashya'i qabla wuqu'iha, përcaktimi gjërave përpara se të ndodhin. Përcaktimi i gjërave përpara se të ndodhin. Wa ilmuhu al-awwalu bi kulli shay, dhe dituria e cila e Allahut që i paraprin kësaj të cilën e ka përcaktuar Allahu xhella xhelaluhu, wa kitabatuhu lidhalika fi lawhil mahfuz, dhe shkrimi i saj, domethën asaj që e ka ditë Allahu në lawhil mahfuz, wa annahu ma sha'a kan wa ma lam yasha lam yakun, dha të cilën Allahu dëshiron do të ndodh, dha të cilën ai nuk e dëshiron nuk ndodh, wa umumi khalqillahi tebaraka wa taala, dhe krijimi i përgjithshëm i Allahu xhella xhelaluhu. Kjo është për kufizimi i kaderit tek dietarët e ehli sunnetit. Kjo është el qaderu tek ehli sunneti. Tham kemi fol për el ilmu dhe parimi numër 2 është el kitabe ose shkrimi. Ajo është kur ne kuptuam që Allahu xhella xhelaluhu ka dituri absolute. Me një herë dim që Allahu xhella wa ala mbas të diturisë së tij absolute ka urdhruar kalemin, ka urdhruar lapsin që të shkruan ku? Ku të shkruan? Në lauhil mahfuz. Dhe lauhil mahfuz është libri i cili nuk pranon ndryshim. Libri i cili nuk pranon ndryshim. Andaj pejgamberi Allahut alaihi salatu wassalam ka thënë rufi'atil aqlamu wa juffat as-suhuf,
janë ngritur lapsat ose lapsi është ngritë dhe janë tha, është tha pena me cilën është ka shkruar ky laps. Sidoqoftë, në Lauhul Mahfuz Allahu ka shkruar çdo gjë në mënyrë të përgjithshme dhe në mënyrë të detajizuar. Andaj kur ka thonë Allahu Xhellahu Ala ka thonë ma farratna fil kitabi min shay, nuk lam asgjë në libër pa përmend. Çdo gjë është përmend. Gjithashtu Allahu te baraka teala ka thonë wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, dhe çdo e vogël dhe e madhe është e rreshtuar, do të thonë e shkruar në rreshta. Çdo gjë e madhe dhe e vogël është e shkruar në rreshta. Dhe tregon pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam që Allahu xhalla xhalal në hadithin e njohur të Imran ibn Husajnit, tha pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam wa katebe fi dhikri kull shay'in, Allahu shkruajti në dhikr, do të thonë Lauhul Mahfuz, çdo gjë. Dhe kur themi çdo gjë këtu përfshin tham gjërat madhështore të përgjithshme dhe gjërat më të hollësishme të cilat ndodhin në këtë dynja. Çdo gjë dhe rënja e gjethit dhe lëvizja e molekulave dhe atomeve është e shkruar në Lauhul Mahfuz. Për dallim nga parimi i parë, kur tham që parimi numër 1 i kaderit është el ilmu dhe me këtë tham ka mundësi të argumentohemi me argument fetar dhe me argument logjiko-sheriatik, apo? Sepse tham për kader, për krijim me do e mos të kesh dituri. El kitabetu nuk është argument ose nuk është parim me cilin ne mund të argumentohemi me argument logjiko-sheriatik. Me do e mos që argumenti tjeti pastër sheriatik. Që do me thonë, nëse Allahu më ka treguar që a i ka shkruar, unë thëmë pa Allahu ka shkruar. Po Allahu po të kishtë thonë, nuk e kam shkruar, nuk e ka shkruar. Se nuk është diçka cilën nuk mund të përfitoj për mes një procesi logik. Jo, po Allahu na ka treguar që Allahu ka shkruar çdo gjë. Madje pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam ka thonë inna Allaha kataba maqadir al-khalaiqa qabla an yakhluqa as-samawati wal-ard bi 50000 sana. Thot Allahu shkroi maqadir përcaktimin e krijesave të tij 50000 vite përpara se të krijon tokën dhe qiejt. Jo përpara se të na krijon neve, përpara se të krijon tokën dhe qiejt është shkruar gjithçka rreth nesh. 50.000 vjet. Andaj çdo gjë është detajizuar në Lauhul Mahfuz. Parimi numër 3 është umumu khalqillahi te baraka ve taala. Është krijimi i Allahu xhalla xhalaluhu, se Allahu, ai i cili din dhe ka shkruar çdo gjë, në bazë të diturisë së tij absolute të cilën e shkroi në Lauhul Mahfuz, tash Allahu krijon krijimin e tij. Dhe thot Allahu xhalla ve ala, Allahu khaliqu kulli shay. Allahu krijoi çdo gjë. Subhanahu wa ta'ala. Dhe këtu hin edhe veprat e robërve të tij. Për këtë shkak Imam el-Bukhari dhe tjerët, dhe është qëndrimi i ahlisunetit se veprat e robërve të Allahut, krijesave të Allahut janë çfarë? Të krijuara nga Allahu xhalla wa ala. Apo andaj ka thon khalqu af'alil ibad, krijimi i veprimeve të robërve të tij, do të thon të njerëzve. Andaj Allahu thot Allahu khaliqu kulli shejin, Allahu krijoi subhanahu wa ta'ala çdo gjë. Dhe me këtë ne vërtetojmë dhe dëshmojmë para që ka treguar Allahu xhalla xhelalu në shumë ajete në librin e tij që ai është krijuesi xhalla xhelalu. E katërta është pasi që Allahu diti dhe shkroi dhe krijoi, duhet ta kuptojmë që krijimi nuk ka ardhur vetëm se me meshie, që do të thonë vullneti ose dëshira e Allahut te barekotal. Me fjalë tjera, s'ka mundësi që të vim deri te ky krijim vetëm se me vullnetin dhe dëshirën e Allahut. Nëse nuk don Allahu nuk krijohet, nëse nuk don Allahu nuk ndodh, nëse nuk don Allahu zbët, nëse nuk don Allahu unë edhe ti s'kemi çfarë? Vullnet. Wa ma tashauna illa an yasha Allah. Ju s'keni mundësi të dëshironi, të synoni diçka përveç nëse don Allahu xhallahu ala. Çë do me thon? Dëshira ynë është e mbarur nga vullneti i Allahut te barekote ala. Është envarur nga vullneti Allahu te barekatuhu, gjë të cilën do ta përmendim. Andaj Allahu xhalla wa ala ka përmend mushrikët dhe ka përmend mënyrën e argumentimit të tyre se pse nuk janë të udhëzuar dhe pse kanë mbetën këtë rrugë të devijuar. Thot Allahu se yaqulu alladhina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakna. Do të thonë ata të cilët kanë bërë shirk, po donte Allahu s'kishin bërë shirk ne. Andaj kanë përshkruar Allahu çfarë? Vullnet dhe dëshirë, dhe Allahu nuk e ka kundërshtuar këtë. Po Allahu çfarë ka kundërshtuar në thënien e tyre? Ka kundërshtuar argumentimin e tyre me kader për gjendjen e tyre në gjunahe. Për rënjen e tyre në kufër dhe në shirk. Mirë po nuk e ka kundërshtuar
Se ata kanë thonë që Allahu ka, ka me shie, ka vullnet dhe dëshirë. Dhe këtë nuk e ka kundërshtuar asnjë prej grupacioneve dhe sekteve. Kur flasim do me thonë via trasha, asnjë. Kur hym detaje, po, ka do me thonë dalim mes ehli sunetit dhe muajtezilve, po ato janë tema të gjëra cilat nuk janë do me thonë teme diskutimi tonë. Po në via trasha, as kush, ma dje edhe jo musliman të cilat besojnë në Zot krijues, të gjithë ata do me thonë kënë i kam përshkruar Allahu Gjellë Gjellaluhu me shia. Parimi numër 5 i kaderit është që edhe robrit e Allahut kanë me shia. Unë edhe ti kemi me shia. Qëfar do me thonë me shia? Kemi vullnet. Për këtë qka ka Allahu Gjellë Gjellaluhu ka dhënë dy rrugë, dhe njëra, ose ka dhënë një rrugë të drejtë dhe ka dhënë shumë rrugë të cilat e largojnë njeriu nga kjo rruga e drejtë. Mirë po i ka dhënë njeriu të vullnet të lirë që të zgjedhë këtë rrugë. Andaj, kur thotë Allahu te baraka te ala, limen sha e minkum, e jetë e kaddeme, e u jetë e akhar. Ebu Gjehli dëgjoj këtë ajet, kush për ju shdonë që jetë e kaddem do me thonë të shkon për para, për mirë, ose jetë e akhar, mos veproj e mirë, mos do me thonë jetë e kaddem të udhëzohet, ose të mbetet i devijuar. Kush don prej jush mund të udhëzohet dhe kush don prej jush mund të mbetet i devijuar. Tha Ebu Gjehli, atëherë kjo që në ka ndorën tonë. Edhe ne nuk dum të udhëzohemi. Ose ne do të udhëzohemi kur do të dum ne. Atëherë Allahu Gjelle Gjelalu uzbriti, wa me atë shë une, illa i jeshe Allah. A, qëfar ke menduti? Se udhëzimi është një sus cilën ne e trusim kur dum ne? Për shkak se ka shumë faktor cilat ndikojnë në udhëzimin e njerëzit. Dhe faktori numër 1, ai i cili bën sebepet që të funksionojnë, është Allahu Xhella Xhelaluhu. Andaj Allahu tha: "Wa ma tashaun", ju s'keni mundësi të dëshironi, s'keni vullnet vetëm se pas vullnetit dhe dëshirës Allahut. Që do me thonë, nëse Allahu Xhella Xhelaluhu ka dëshiron që dikush të udhëzohet, ai do të udhëzohet, por ndryshe s'ka mundësi të udhëzohet. Mirë, po prapë këtë vullnet të cilin ne e kemi, është vullnet i lirë i cili ka dokufi. I cili ka dokufi të cilin ne mund të quajmë regullat e lojës të cilin ne quajmë jetë. Dhe s'mund dalim për këtyre kufive. Po përfundimisht, vullneti ynë varet nga vullneti Allahu Gjelle Gjelalu. Nëse zdonë Allahu s'kishim pat mundësi të dëshirojmë. S'kishim pat mundësi të bëjmë diçka. Për këtë shkak, kur muezini i thret haja ala salah dhe haja ala felah, pejgamberi Allahu s.a.s. e na tha: "Idha sami'tumun nida'a faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhinu", kur ta dëgjoni ezanin, thoni sikur se thot muezini. Allahu akbar, Allahu akbar, ne themi Allahu akbar, Allahu akbar. Eshhedu an la ilaha illa Allah, eshhedu. Kur vjen ai dhe thot hayya 'ala as-salah, hayya 'ala as-salah, ne themi la hawla wala quwwata illa billah. Çdo më thon, unë Allah pranoj dhe jam i bindur se s'ka hawl, s'ka lëvizje, wala quwwa, as kuvet vetëm se me Allahun. Që do me thonë, deri tash unë kam përsërit, sepse nuk ka qenë thirja për veprim, po kur ka ardhë puna për veprim, unë thomë, o Allah, lëvizja ime drejt namazit, lëvizja ime drejt shpëtimit, nuk është për shkak se unë jam më i mirë se tjertë. Është se kjo është ndorën tënde. Ta i ke dalë për në xhamon, edhe krejt tjerët janë të angazhuar në familjet, në bizniset, në problemet, telashet e tyre, dhe Allahu të ka zjedh ty që të shkosh në xhami për gjithë këtyre njerëzve. Thuj la haul wala quwa illa billah. Nuk është se ti je i mirë. Është se Allahu ta ka mundsuar që ta bësh këtë mirë. Nuk është se ato janë çështë këçi. Është se Allahu nuk u ka mundsuar atyre që ta bëjnë këtë punë të mirë. Për këtë shkak vet nxitja dhe shkumja në ibadet don shukr për Allah. Don Allahu falënderohet dhe të jemi mirënjohës për këtë mirësi. Andaj, themi elhamdulillah që Allahu s'më ka sprovuar të jemi prej atyre që janë sprovuar dhe nuk e bëjnë një punë të mirë. Dhe elhamdulillah që Allahu më ka mundësu mu të jemi prej atyre cilët nëzitojnë në veprimin e punëve të mira. E gjashta vlezër, është ithbatu el hikmet il baliga fi e faalillah. Ne pohojmë, dhe kjo është parimi numër 6, pohojmë hikmetin, urtësin absolutet Allahut në veprimet e ti. Në krijim, në furnizim, në dhënje njetë, në adhurim, në gjdo gjë. Ka hikmet të cilin shpesh ne mund të adim, po edhe shpesh nuk e dim.
Apo, ka veprime cilat ne i bëjmë brenda legjislacionit të dinit Allahut, e dim se e bëjmë. Po të tjera cilat nuk e dim se e bëjmë. Po ne i punojmë me një kaide, me një regull cilën e ka përmend imamet Tahawi, ajo është e list islamu lillahi, dorzimi Allahut dhe ligjeve të Allahut e barakve të ala. Mirë po ne dim diçka, edhe pse neve nuk na shpalos kjo urci, dije se pas këti veprimit, ka urtësi absolute të Allahun Gjelle Gjelalu. Dhe el hikmetu, hikmetullah fi khalqihi, urtësi Allahut në krijim, jo çdoher shfaqet njëjt për krijesat. Një krijese Allahut, diçka të cilën Allahu e jep, për dikë është mirësi, për dikë është sprov, për dikë është dënim, për dikë është vonim, për dikë është garim për të mirë. Shembull, pasuria. Thot Allahu Jalla Jalaluhu kur e ka përmend Davudin alayhis salam, "Wa laqad atayna Dawuda minna fadla." Thot Allahu ne i dham Davudit mirësi nga ne. Çfarë mirësie? Cila mirësi? Udhëzim. Jo, për nuk folën Allahu në kontekstin e ajetit për udhëzim. Allahu flet për të mirat kësaj dynjaje. I ka dhënë mundësinë për ta laku hekrin, për ta punu hekrin, i ka dhënë, domethënë të mirat kësaj dynjaje. Folën Allahu për pasurin, wa laqad atayna Dawuda minna fadla, i dham Davudit mirësi prej nesh. Këtë që ja dha Allahu Davudit ish pasuria, po. Dhe Allahu e emërtoi dhe e quajti atë fadlum min Allah, mirësi prej ti. Mirësi prej ti. Mirë, po kur e shohim këtë mirësit e cila ish mirësi për Davudin, i ja dha Allahu dikujt tjetër, mirë po për ata nuk e quajti mirësi. Thot Allahu Jalla Jalaluhu, فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ. Thot dhe kur harruan ata atë me cilën ne i përkujtuam, do me thonë, dhikrin dhe fejen, kur ata e harruan, Allah çfarë u dërgoj atyre? Gurës nga qeli? U dërgoj lumejt t'i shkatrojnë? Jo, فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ, u ahapëm dyër të çdo gjëje prej të mirave të kësaj dynje. Ah, për këto hapje dyërve të mirësis, hapje dyërve të pasuris, qenë ka dënim, po qenë ka dënim. Për shkak se hikmeti Allahut, është që për këto është dënim, kurse për Davudin është mirësi. Për një tjetër është sprov, për një tjetër është alet, me cilin a i fiton gjennetin. Abdurrahman ibn Aufi ka fitu gjennetin me pasuri. Ebu Bekri ka fitu gjennetin me pasuri. Uthmani ka fitu gjennetin me pasuri. Ma darra Uthmanu ba'de ljau, tha pejgamberi Allahut alihi salatu wasalam, si bën gjë Uthmani dëm pas kësaj dite. Pas cilës dit? Pas i blejti bunarin. Me shka e ka blej? Me pasuri. Andaj ky njeri fitoj gjennetin me pasuri, po të tjerët me pasuri do t'jenë fund gjehenemit. Hamani, Karuni, Firauni, Ebu Gjehli, Ebu Lehebi, kanë pat pasuri. Për këtë shkak, kur besimtari e kupton se çdo gjë e cila ndodh, pa marë parasysh si e shohim ne, si të keqe, apo të mirë, ne e kuptojmë se në të ka urtësi. Ka urtësi në smundjen to, ka urtësi në vonimin to, ka urtësi në mitë mirat që ka na vinë, ka urtësi në gjërat madhështore që i shohim ne, se do me thonë në naquditin dhe në mërzitin, ka urtësi në ta. Ne mund të dim, por mund më edhe mos të dim, sepse cilësi e robit Allahut është se wala juhitu në bihi ilma, ata s'kan mundësi që ta, do me thonë përshkojnë Allahun Gjelle Gjelaluhu me diturin e tyre. E fundit vlezër është se nuk ka kontradikt, nuk ka kontradikt mes shëriatit edhe kaderit. Me fjalë tjera, nuk ka kontradikt mes kaderit që e quajtëm universal dhe mes kaderit që e quajtëm fetar ose shëriatik. Pse s'ka kontradikt? Sepse, kur e shikon dikush të si Allahu e lejon për këtë nuk e don. Po Allahu e lejon, por nuk e don sepse neve na ka dhon një lloj vullnetit lirë. Andaj ne jemi të lirë ndo veprime, mendime, do me thonë synime cilat i kemi. Për këtë shkak, Allahu për këtë shpërblen me xhenet dhe dënon me zjarë. Dhe thotë Allahu Gjelle Gjelaluhu, kur folën për kaderin, ka përmenë që Allahu donë do veprime, mirë po të njëjtë të veprime, a ndodhin me lejen apo pa lejen e Allahut? Me lejen e Allahut. Për shembull, Allahu të regonë që Allahu e donë
besimtarin. Allahu e don atë që pastrohet, Allahu e don atë që pendohet, Allahu e don atë që lufton në rrugt të Allahut, Allahu e don këtë, e don. Mirë po njëkohësisht Allahu ka thonë, Allahu nuk e don padrejtin, Allahu nuk e don kafirin, Allahu nuk e don zullumqarin, e kështu me radhë. Këto që nuk i do Allahu, a ndodhin me lejen ati? Po s'mund të ndodh gjë pa lejen Allahu. Mirë po tek e dyta, ndodhia e këtyre, është me lejen e ti, jo me kaderin shëriatik. Kaderin shëriatik është që o njeri, mos bon zulum, inni harrëm të dhulme, o gjahal të hu mu harrëmen bejnekum felat e dhalemu, unë ndalova zulumin vetës time, harrëm të dhulme ala nefsi, ja ndalova zulumin vetës time, andaj mos bëni zulum, e kam bërë të ndaluar mesin tuaj. Kjo e dyta është kader shëriatik, andaj nuk ka kontradikt mes të parës, edhe dytës, njëra është më e përgjithshme dhe çdo gjë bën pjesën të e mira dhe e keqja, kurse tjetra është më e ngushtë dhe bën pjesë vetëm atë të cilën Allahu e dëshiron nga ne në aspekt shëriatik ose në aspekt fetar. Këto janë 7 parimet e kaderit në mënyrë tollësishme që i kanë përmend dietarët e ehlisunetit në për librat e tyre. Pastaj ka thon Imam at-Tahawi në atë që u përmend më herët, thotë a lexon këtë pjesë, thot wadara belehum ajala, të cilën e tham u përcaktoi atyre afat, do me thonë se cilit për njerëzve u përcaktoi afat. Pse e përmend këtë Imam at-Tahawi? Për shkak se ne kemi përmend këtë brenda këtyre 7 parimeve. Wadara belehum ajala, a shkruajt e xheli se cilit prej nesh në Lauh al-Mahfuz? A shkruar. Andaj tham ne që çdo një prej këtyre parimeve e ka thënë Imam at-Tahawi në një prej këtyre fjalive, të cilat i lexuam dhe të cilat do t'i lexojmë. Thot Allahu idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kur të vjen ejeli, afati i tyre, kjo është e përcaktuar. Fala yastakhiruna sa'a, asnjë çast nuk vnohet, wala yastaqdimun, apo asnjë çast nuk vjen më parë. Kur të vjen ejeli, dije se ka qenë momenti i fundit i shkruar për këtë njeri. Kjo është afati i ti. Urna. A i ka urnëruar ata që ti bindin ati dhe i ka ndaluar nga mos bindja në i ti. Ndodhë vetëm ajo që dëshiron a i dhe jo ajo që dëshiron robërit, përveç asaj që do a i për ta dhe ajo që do a i për ta ndodhë, kurse ajo që nuk e do, nuk ndodhë. A i u dhezon këtë doj dhe mbron e shoron me mirësin e ti. Hum këtë doj dhe braktis e jep fatkeci me drejtsin e ti. Allahu Akbar. Thot, emerahum bi taatihi wa nahahum an maasiyatihi, a i ka urdhruar që ti binden dhe i ka ndaluar nga mos bindje. El isyan është mos bindje ndaj Allahu te baraka wa taala, është shkelje kufive të Allahu gjelle gjelaluhu. Pse e thot Imam at-Tahawi këtë? Kjo fjali i ka urdhruar bi taatihi wa nahahum an me asijetihi, i ka ndaluan nga mosbindja ndajti, kjo është ajo që e thamë në parimin e numër 7, nuk ka kontradikt me skaderit universal dhe me skaderit qeriatik. Që do me thonë? Nëse Allahu Gjelle Gjelalu u ka shkruar gjdo gjë, nëse Allahu Gjelle Gjelalu e din se do të notë gjdo gjë, mos mendo se ajo që e lypë prej teji Allahu e kontradiktona që e ka shkruar. Jo, sepse mundësia për ta vepruar, ose për mos ta vepruar një gjë, ekziston. Ande Allahu të ka urdhëruar që ta bësh një gjë dhe të largohesh nga një gjë tjetër. Ka thonë, wa kullu shay'in yajri bi taqdirihi wa mashiyatihi, dhe çdo gjë lëviz dhe bëhet dhe ndodh me përcaktimin e tij. Dhe kjo u përmend pak më lart. La mashi'ata lil ibadi illa ma sha'a lahum. Robrit e Allahut nuk kanë vullnet dhe nuk mund të dëshirojnë vetëm sa që dëshiron ai për ata. Dhe këtë ndërlidhim me ajetin që e përmendëm, ku shkaku i zbritjes ishte thënia e Abu Xehlit, ku thot Allahu wa ma tashauna illa ay yasha Allah rabbul alamin, nuk ka mundësi që të dëshironi vetëm sa atë të cilën e dëshiron Allahu Zoti i botave subhanahu wa taala. Yahdi man yasha wa ya'simu wa yu'afi fadla. Yahdi man yasha, ka thon Allahu udhzon këtë don. Dhe udhëzimi është dy llojesh. Udhëzimi është dy llojesh. Udhëzimi numër 1 është udhëzimi të cilin i thonë udhëzimi i përgjithshëm. Ajo është se Allahu të zbret libër dhe të udhëzon libri, thotë bane këtë, bane atë, bane këtë. Po njëri ju e lexon, mediton, mendon, thotë ja, nuk e bëj. Kjo, a është i udhëzuar kjo? Ja, nuk është, apo. Mirë po, a i ka ardhë udhëzimi këti? I ka ardhë ky lloj udhëzimit. Po ka mbet lloj i dytë i udhëzimit. Ajo hidaje tu teufik.
udhëzimi që vjen si sukses dhe shpërblim prej Allahut te barakotan. Dhe këtë nuk e ka çdo njeri. Andaj el hidayetu është hidayetan, udhëzimi është dy llojesh, udhëzimi i përgjithshëm dhe udhëzimi i veçantë, të cilin dietarët e quajnë udhëzim i suksesit, që do të thonë nuk bëhet vetëm se me sukses nga ana Allahut te barakotan. Andaj yahdi men yasha'u, Allahu udhëzon këtë doj prej atyre të cilëve ju ka ardhur udhëzimi i parë. Ebu Gjehlia e ka pa për nga mërinë Allahut a.s. E ka pa. Sot një njëri në Alask, ose një tjetër në Kinë, thot la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, as nuk din arabisht, as nuk e ka pa për nga mërinë Allahut a.s. As nuk e mervesh Kur'anin, thot la ilaha illallah e ne është musliman. Kjo është 1 milion herë më i mirë se Ebu Gjehli. Edhe pse të parit i ka ardhur udhëzimi i përgjithshëm, e ka pa me sy, e ka pa për nga mërinë Allahut. Mirë po nuk i ka ardhur hidajut të ufiq, udhëzimi i suksesit. Kjo është prej Allahu Gjelle Gjelaluhu. Andaj, në fillim të librit, tha Imamet Tahawi, ne kulu fi të uhidi Allahi mu'taqidine, bi të ufiqi Allahi. Themi rreth të uhidi të Allahut, duke besuar me ndihmën dhe suksesin Allahut. Akidja, bindja dhe imani është të ufiq min Allah, është udhëzim dhe sukses prej Allahut. Andaj, sa herë potencon këtë Imamet Tahawi, për ta treguar fukarallëkun, e njeriu ndaj Zotit të tij Xhelle Xhelalu. Se secili prej nesh, qofse ka mundsi argumentet kështu ti shojmë. Benu Israil ti shifnin argumentet e Musait Alisa, gjithashtu Firauni me popullin e tij, po nuk besuan. Krejtësisht në fund Allahu e fundosi Firauni dhe ushtrinë e tij. E pa se deti hapet në dy pjesë. Ja, zemra ngur, gur, gur. Pse? Sepse Allahu nuk ka dashur që këto t'i uzoj. Yahdi men yasha. Allahu udhëzon këtë doj. Thot pastaj Imamet Tahawi, wa ya'simu wa yu'afi fadla. Dhe kjo është anë e mirë. Allahu udhëzon këtë doj. Dhe kjo udhëzimi i Allahut te bareku teala në librin e tij ka ardhur në shumë vende. Yahdi men yasha, po. Sa jetë në Kur'an na tregon fukarallëkun e njeriu për udhëzimin e Allahut te bareku teala. Fa'alul lima yurid. Allahu vepron çdo don. Dhe Allahu nuk pyetet se çfarë bën. Por ne jemi ata cilët do të pyetemi për veprimet tona. Thot Allahu yudhillu men yasha'u wa yahdi men yasha. Devion, do të thonë lën devijim kët don dhe udhëzon kët don. Madje ka prej atyre të cilët në syt e njerëzve janë të udhëzuar për çfarë bëjnë? Devijojnë. A nuk ka në hadithin e njohur ku thot pejgamberi Allahu te alaihi salatu wassalam, derisa dikush prej juve se ja amelu bi ameli ehli l'gjenneti hatta ma jekunu bejnehu wa bejneha illa dhira, do të vepron me vepra të banorve gjennetit, deri sa mos mbetet mes ti edhe gjennetit sa një dhira, do me sa një arshin, fe jesbikuhu l'kitab, edhe do t'i parapri ajo që është shkruar, lewh el-mahfudh, fe ja amelu bi ameli ehli nëri fe jetkulluha, dhe do të vepron me vepra të banorve gjennemit dhe do të përfundon në gjennem. Ki devijimi është prej Allahut? Jo, sepse në transmetimin e Imamit Nesai, që është transmetimi i vërtet, fe ya'malu bi amali ahli al-jannati fi si është në kuptimi i hadithit në shqip, do të thonë në syt e njerëzve. Veprimet e tija janë veprimet banorëve të xhenetit në syt e njerëzve. Ama brendësia, brendësia është diçka tjetër. Dhe Allahu xhalla xhelaluhu në fund jetës ja çet, do të thonë meydan ja qëtë brendësin, ja qëtë brendësin. Jo se cili njeri i prishur për mrenda do t'ja shohën brendësin këtë dynja. Disave Allahu arun në khiret. Po disave do t'vaqesen këtë dynja. Para vdekjes, jamel, abe gjithë jetën i kujdeshëm për namaz, një vjetë para se vdese, Allahu në seshde si bje. La haule o la kuvati. Ku o problemi këti njeri? Pse? A ka problem të kjo njerë, kuptimin e imanit, a ka problem mendjen e ti, ku është problemi? Kjo është të ufiqmi në Allah. Allahu dhe këtu ja ka bo që ajtë vepron. Dhe ka dashtë Allahu që të nëzjerë në mejdan diçka cilën aje ka fsheh në zemrën e ti. Thotë Allahu Gjelle wa Ala, kur të regon që disa prej robërve, mënyrën se si u të zonë, thotë walakin, ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. الله ثوت أبريت داشر نزيم رنتو إيمان ذي زبكرويات أبديكوش مي باك أرغومينت
hynë fejnë e Allahut. Le gjinahet mdoja. E, i thush, subhanallah. Be, kur gjanë këti, si i thasha, kupta? Po, Allahu i udhëzon. Po, nuk është qka i thamë ne. Është se Allahu ja ka bot dashët imanin dhe ja ka zbukuruar. Wa kerra he i lejku mul kufra wal fusuka wal isjan. Dhe e bëri të urejtur në zemrën tuaj, kufrin, gjinahin, edhe shkelin e kufive të Allahu të barakatale. Mozminje në Allahu gjellë gjelalu. Kjo është teufik min Allah. Dikujtë Allahu ja ka zbukurau këtë dhe ja ka bot urejtur këtë. Kjo është hidajetu të teufiki. Ashtu udhëzim i suksesit nga në Allahu gjellë gjelalu. Wa jadhillu, thotë, jehdi me jesha, o jasim, o ju afi fadla, Allahu uzon këtë do, dhe mbron, prej qfar? Prej mëkateve, prej fatkecive, prej sprovave, o ju afi dhe shëron, fadlen min hu, si mirësi prej ti. Do me thonë, kjo është mirësi, 100%, e Allahu se dikant e ka uzu, se dikant e ka mbrojt në kohë ku ka shumë fitne, apo? Fitne kanë kalu dhe fitne ka ende, po ka njërë stabil, subhano. Kur gjo nuk e lëkund? Stabil, stabil. A ishë para 20 vjetëve njëti, vazhdojnë tjeti njëti, ti thu se s'ka fitne që kalon për rreth ti. Kjo është fadlem min Allah, mirësi prej Allahut, që ky njëri që ndronë stabil. Dhe në gjdo ko, dhe në gjdo popull, Allahut bënë kësi dhe njërësish. T'jen stabil, t'jen përqëndruar dhe të forcuar në dinin Allahut, gjellë gjelaluhu. Thot, o jëdhillu me njëshe, o jëkhdhillu, o jëpteli, adla, Allahu devion, ose lën devijim këtë don. O jëkhdhill, el khidhlan, ose el khudhlan, këtu është lënje ose braktisja e dikujt në gjendje të keqe, kur flasim për Allahun. Jëkhdhill, do me thonë Allahu e lën gjendje të keqe, ku ai, me të vërtet nuk është gjendje cilën ne ja kemi zili. Është në kufër, është në gjuna, është shirkë, është në bidat, është në smundje, sprova, me gjithë të keqen. A kupton, të keqen e shpirtrore ka dhe të këqia, Allah unë arrujt të kësaj dynjaje. Po pse o Allah? Thotë Allahu adlen. Kjo është me drejtësi. E para me qëfar ishtë? Me mirësi. Andaj thanë sahabet, kur thapin nga meri Allahu sasem, askush nuk hynë gjennet vetëm se me mëshirën e Allahu. Thanë ja Rasul Allah asti, tha illa en jetë gëmmeden i Allahu bi rahmeti, përresh nëse donë Allahu edhe mu të më kaplon me rahmetin e ti. Asun. Mirë po gjendja tjetër, në betja e një grupit njerëzve, në devijim, në fatkeci, në siklet, në angt, në gushtësi, është hadlem min Allah, është drejtësi e Allahut për këto njerëz. Për këto nëse vdesin gjendje të qufrit, si ka kalu... Ibn Hajar al-Asqalani ka qenë qadhi al-Quda, ka qenë, do me thonë, kryesori i gjykatësve në Asqalan, edhe ka qenë i hypur me një kalë të mirë, edhe ka qenë i veshur me petka të bukura, dhe ka kalu një prej hebrejve, i cili ka qenë me do me thonë, me tesha të do me thonë, të coptuar, të arnuar, edhe ka thonë Ibn Hajarit, duke shikuar lartë, ka thonë, o imam, ka thonë po, ti je musliman, e në unë jam prej i tharve të librit, ndërsa pejgamberi ju i ka thonë, e dunja si gjnul mu'mini wa gjennetul kafir, dynjaja është burgu i besimtarit dhe gjennet i qafirit, po si ka mundësi është gjennet për ta ishte hi, është burg për mu, shikom gjendjen ti me shiko gjendjen të ndër. Ibni Hajeri, rahmetullahi alej, ka thonë oti filan, dynjaja, për ty në këtë gjendje është gjennet në krahasim me ahiretin. Kurse për mu në këtë gjendje të mirë është burg në krahasim me ahiretin. Edhe ky njeri i sprovuar, i cili nuk është besimtar, me gjithë sprova që ka janë në këtë dynja, nuk është kur gjo, sprova që është në ahiret. Kur gjo nuk është hiç. Se kjo kalon, vinë momentet të mira, rehatije, relaksimi, kalon. Po ahiret i s'kalon asnjëherë. Khalidin e fiha ebede, gjithdoher për gjithmon, s'ka fund. Andaj gjendje e besimtarit, nëse është i pasur, është i mirë, në krahasim me ahiretin, kjo është burg për atë. Por nëse është besimtari sprovuar, prap në krahasim me ahiretin është burg. Kur gjosë është? Kalon kjo inshallah. Sikur se kalon burgu i njeriu të cilin e ke shtim burg, dhe ka do me thonë një burg caktuar, përcaktuar, ku e diu, 5 vjet, 10 vjet, do të kalon inshallah. Edhe do të vjen shpërblimi i lirisë.
dhe du vjen ajo knaci pas këti burgi, për çdo besimtar kjo, për pasanikun edhe për fukaran, për atë i cili jeton mirësi edhe për atë i cili jeton isprovuar. Thot, o jepteli dhe Allahu e sprovon këtë don me drejtësi, dhe sprova do me thonë, pa dyshim është për besimtarin dhe për mos besimtarin. Mirë po sprova është me drejtësi, po jo për çdo njërin sprova është e njëjtë. Për njërin sprova është afrim tek Allahu, është afrim ka mëshira Allahut, për tjetrin sprova është largim prej Allahut te baraka ve taala. Mirë po për të dytë është drejtësi. Po për njërin sprova mund të jetë drejtësi edhe mirësi, sepse është afrim tek Allahu xhella xhelaluhu. Urdhna. Të gjithë i nështrohen dëshirës së ti, midis mirësisë dhe drejtësisë së ti. I lartësuar është ai, nga të pasurit rival apo të barabartë. Askush nuk mund të refuzoj caktimin e ti, apo të vënoj për mbushjen e gjykimit të ti, apo të anulloj urdhrin e ti. Ne i besojmë të gjitha këto dhe jemi të bindur që çdo gjë vjen prej ti. Po, kjo është, do me thonë, ndërlidhje me atë që ka thonë Imam Tahawi pak më herët, dhe lidhet me çështjen e kaderit, dhe lidhet me imanin dhe yakinin e besimtarëve në këto çështje, se besimtari është i palëkundshëm në imanin e tij në çështjen e kaderit, sikurse është i palëkundshëm në imanin e tij në ekzistencën e Allahut dhe në natë se Allahu është i vetmi që meriton adhurimin dhe ti dedikohet atij çdo gjë e cila është e tij. Thotu kulluhum yataqallabuna fi mashiatihi baina fadlihi wa adlihi, të gjithë në shtrohen, do të thonë të gjithë sillen mes mëshirës, të gjithë sillen mes drejtësisë dhe mirësisë Allahu te baraka te ala. Çdo njeri, jashtu jashtu. Jasht mirësi, jasht në drejtësi. A mund të jetë në padrejtësi? Hasha wa kella. Për këtë shkak, sa herë që mendon gjendjen e një mosbesimtari, dhe thu subhanallahu, pa sa i mirë, pa sa dije se Allahu është më i drejti. Dije se Allahu është më i drejti. Dhe sa herë që e sheh një besimtar të sprovuar, dhe ajo dëshira jot për të ndihmuat, për të nxjerr nga kjo gjendje, dije se Allahu është më i miri se ti. Te i pari thamë është më i drejti. Edhe pse është më i mirë, po, është më i drejti. Tek i dyti është më i miri, se mirësia e Allahut është që ajt jetë në këtë gjendje. Jo se ne s'duhet të ndihmojmë. Prej mirësisë Allahut tek ne, është që ne të ndihmojmë. Mirë po, ndihma jonë mos jetë ndërhyrje në kaderin Allahu Gjelle Gjelalu. Ja. Kaderi universal, thamë, nuk ka kontradikt me kaderin shëriatik. Nëse shohë një fukara, valla, kaderi Allahu të ka konë ki fukara tjesë. Jo, thamë, s'kontradiktohë njëna me tjetërën. Se në këtë gjendje, ne a jemi të urdhruar të ndihmojmë. Jemi të urdhruar, e nëse është jo musliman. Ndihmojmë, apo? Kjo është kader shëriatik. Po kaderi universal është që a tjetë në këtë gjendje. Po ja që ne ndihmojmë e zbohët ai, mbet në këtë gjendje. Apo, a ndodhë këshu? Ndodhë o vla. Pse? Ne kuptojmë që kaderi Allahut për këtë person ka konë që kjo. Ama jona është ta bëjmë atë që lypet prej nesh dhe të mos ndërhyjmë për caktimin Allahut e barakotar. Mos themi pse Allahu këtë e bani këtë gjendje. Pse? Allahu nuk pyetet. Allahu nuk pyetet çfarë bën. Ne pyetemi çfarë bëjmë. Ne do të pyetemi, a ndihmuam? A u bom sebeb të mësoj, a u bom sebeb të ketë dituri, a u bom sebeb të qëjmë një pjesë të udhëzimit taj, a u bom sebeb të ndihmojmë materialisht, për çfarë jemi bosim? Ne do të pyetemi, po Allahu nuk pyetet, sepse ne nuk e dim çdo aspekt të urtësisë Allahut, Xhelle Xhelalu, dhe se ne nuk jemi as më të mirët, as më drejtët të Allahut, se Allahu Xhelle Xhelalu. Për këtë shkak, çdo robi Allahut sillet mes mirësisë edhe drejtësisë Allahut, Xhelle Xhelaluhu. Wa huwa subhanahu muta'alin 'anil adadi wal andadi. Allahu është muta'al. Dhe kjo është një prej emrave të Allahut Xhella Xhelaluhu, dhe Allahu ka treguar lartësimin e tij dhe ka treguar distancimin dhe dëlirsinë e tij nga cilësime dhe veprime që i kanë bërë mushrikët. Për këtë shkak Allahu te barekutaala në shumë vende në librin e tij thot subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Çfarë do të thonë? Qoftë larg dhe i lartësuar Allahu amma yushrikun, nga shirku që ja bëjnë Allahu te barekutaal. Andaj thot Imam at-Tahawi wa huwa muta'alin wa huwa ta'ala, dhe i lartësuar i thot është muta'alin, është i lartësuar anil adadi wal andadi, është i lartësuar dhe është i pastruar nga çdo rival dhe nga çdo të ngjashëm. Al-adad
është dikush që t'i marë rivalitet, që do me thonë Allahu s'ka rival, po s'ka dikush të barabart ose që është ingjashëm me Allahu të barakotar. La radde li qadaihi, wa la muaqqibe li hukmihi, wa la ghalibe li emrihi. S'ka kush e këthen qadan për caktimin Allahu të barakotar. Wa la muaqqibe li hukmihi, wa la ghalibe li emrihi. Këto jenë fjalit ngjashme me njëna me tjetrët të cilat dëshmojnë dhe aludojnë se s'ka askush prej krijesave të Allahut që mund të ndryshon ose të kthen atë të cilën e ka përcaktuar Allahu xhella xhelal. Kjo është e pamundshme. Dhe kjo është vërtetuar me Kur'an ashtu edhe me Sunet. Andaj thot Allahu xhella wa'ala, wa idha arada Allahu bi qaumin su'an fala marad lah. Kur dëshiron Allahu për diçka të keqe, s'ka kush e kthen. E njëjta vlen edhe për të mirën. Wa fala radd li fadli. Ska kush e kthen mirësinë Allahut xhella xhelaluhu. Thot amanna bi zalika kulli wa ayqanna an kullan min indih. Besuam gjithkat, do me thon o ti musliman, që i dëgjove këto fjalë që ti thash unë deri tash. Tash thot Imam Tahawi, kjo është kuptimi i kësaj fjalie. Atçka e thash nga fjala ne qulu fi tauhidillah deri tash, thot amanna bi zalika kullihi, besuam gjithkat, wa ayqanna, dhe jemi të bindur se çdo gjë vjen prej Allahut te barekatu te al, se çdo gjë vjen prej Allahut xhella xhelaluhu. Urna te Muhamedi është rrot i tij i zgjedhur, pejgamber i tij i dalluar mbi të gjithë të tjerët, i dërguari i tij me të cilin ai është i kënaqur. Ai është hule pejgamberëve, imami i të devotshmëve, zotëria i të dërguarve dhe i dashuri i Zotit të gjithësisë. Çdo pretendim për pejgamberi, mbas pejgamberisë së tij, është lejtitje dhe hua. Ai është i dërguar për të gjithë gjinët dhe për të gjithë njerëzimin, me të vërtetën dhe udhëzimin, me dritën dhe ndriçimin. Imam al-Tahawi rahmetullahi alaihi, pasi ka fillon librin e tij me thënien e tij ne qulu fi tauhidillah mu'taqidin bi tawfiqillah, thot wa inna Muhammeden, tash si me thon në fillim tham për tauhidin, kjo përmendi disa çështje të kaderit, disa prej emrave dhe cilësive të Allahut, dhe tash ne besojmë mu'taqidin bi tawfiqillah se pejgamberi Muhammedi alaihi salatu wassalam është pejgamberi i Allahut. Do me thon është vazhdim i fjalisë së parë në libër. Andaj ka folë për çështjet e tauhidit, të cilat janë të rëndësishme, pa çështjet e kaderit, pastaj ka ardhur për pejgamberin e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Dhe kur jemi për, do të them, kur flasim për pejgamberin e Muhamedit alayhi salatu wasalam, jemi tu fol për shtyllën e dytë të shtyllës së parë të Islamit ose imanit. Ajo është se shahadeti ndahet në dy pjesë, në shahadetin la ilaha illallah dhe shahadetin Muhammedur Rasulullah, dhe nuk mund të pranohet e para pa dytën as e dyta pa të parën. Nëse nuk thuhen të dyja dhe nëse nuk punohet me të dyja, s'ka shahadet. Se s'ka rrugë deri tek Allahu vetë se rrugës së Muhammedit alayhi salatu wasalam. S'mund dikush thotë unë e pranoj Allahun, po nuk e pranoj pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasallam. Kjo është kontradiktim, s'pranohet kjo. Pas nuk mund dikush thotë unë e pranoj Muhamedit alayhi salatu wasalam, po nuk e pranoj Allahun. Kjo është domethënë edhe më absurde. Andaj pjesa e dytë e shahadetit është ajo me cilën vazhdon Imam al-Tahawi rahmetullahi alayh. Wa anna Muhammeden, thotë wa anna Muhammeden abduhu al-Mustafa. Dhe se Muhamedi sallallahu alayhi wasallam është abduhu al-Mustafa. Pse e ka filluar me abdin, nuk e ka filluar me pejgamberin? Para kësaj, themi që pejgamberia e Muhamedit alayhi salatu wasalam është vërtetuar me Kur'an dhe me Sunet, kuptohet. Dhe në sunnet, në hadithin Abdullah ibn Omerit, thot pejgamberi Allahu te alihi salatu wasalam, buniyal islamu ala 50 shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammeda rasulullah. Po, ndërtohet Islami mbi 5 shtylla. Shtyllën e parë ka ndarë dy pjesë: shahadeti la ilaha illallah wa anna muhammeda rasulullah, dhe se Muhamedi alihi salatu wasalam është i dërguari i Allahut xhella xhelalu. Por Imam at-Tahawi, mbas të asaj e cila ka ardhur në Kur'an, nga cilësimi i pejgamberit Allahu te alihi salatu wasalam, e ka cilësuar pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasalam si rob i tij. Dhe kjo është nderimi numër 1 i pejgamberit Allahu te alihi salatu wasalam, që ai të cilësohet si rob i Allahut. Për këtë çka thoshte pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasalam, po thoni për mua abduhu, ose thoni abdullahi wa rasuluh, rob i Allahut dhe i dërguari i tij alihi salatu wasalam. Ka thonë Allahu jalla jalaluhu tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi. Qofti lartësuar ai i cili zbriti furqanin, do me thon librin, robit të tij. Po ashtu ka thënë Allahu subhanalladhi asra bi 'abdihi. Qofti lartësuar ai i cili e bën isra robin e tij, Muhammedin alayhi salatu wasalam. Andaj
Lartësimi më i madh i pejgamberit Allahut alayhi salatu wasalam ka ardhur në meqamin, ka ardhur në pozitën e robërisë së tij. Pse ka ardhur në pozitën e robërisë? Sepse nuk gjejmë njëri i cili e ka kompletuar robërinë ndaj Allahut siç e ka bëu pejgamberi Allahut alayhi salatu wasalam. Andaj Allahu kur e lëvdon pejgamberin Allahut, thotë robi im. Edhe kujt ja përshkruan robërinë, ja përshkruan vetes time. Subhanalladhi asra bi 'abdi. Qofti lartësuar ai i cili e bani Isra robin e tij. Robin e kujt? Robin e Allahut xhella xhelalu. Andaj ja përshkruan robërinë e pejgamberit Allahut sasem, ja përshkruan Allahu vetes së tij. Andaj Imam At-Tahawi do të përmend disa cilësime ose pozita të pejgamberit Allahut sasem. E para, që ai është robi i tij, që ai është pejgamberi i tij, që ai është i dërguari i tij, që ai është vula e pejgamberëve të Allahut, që ai është i dashuri i Allahut, edhe khalili i Allahut, edhe se ai është i dërguar të gjithë krijesave të Allahut, prej xhinëve dhe njerëzve. Thot wa inna Muhammeden abduhu al-Mustafa, wal Mustafa është al-istifa'u al-ikhtiyar, do të thonë është robi i tij i zgjedhur, që do të thonë Allahu xhalla xhalaluhu e ka zgjedhur. Dhe dihet diçka, që çdo cilësim që e bën Imam at-Tahawi, abduhu al-Mustafa wa nabiyuhu al-Mujtaba wa rasuluhu al-Murtada, të gjitha këto burojnë nga libri i Allahut. Do të thonë këto cilësime i ka marrë nga disa ajete në librin e Allahut te barekotala, po ne nuk ndalemi te ato që mos zgjatet ligjërata. Thot wa nabiyuhu al-Mujtaba, dhe se ai është pejgamber i zgjedhur. Wa nabi është atij të cilit i ka ardhur shpallja, atij të cilit i ka ardhur lajmi i madh. Atij të cilit i ka ardhur lajmi i madh. Ky është nabi, që do me thonë Allahu ka zbrit të ky njeri një lajmë të madhë. Andaj i thotë Allahu Gjelle Gjelalu, pejgamberit Allahu sasem, inna e uhajna i lejke kema e uhajna ila Nuhin wa nëbijin e min ba'di. O Muhammed, ne të bëm wahi, të shpallëm ty dhë, arë njëjtë si kurse i shpallëm Nuhit dhe pejgamberve që ishen, që ishin pas ti. Do me thonë pas Nuhit, alayhis salam. Thotë wa rasuluhu al-Murtada, dhe ai është i dërguari me cilin është i kënaqur Allahu xhalla xhelalu. Ishte robi i tij i zgjedhur. Ishte nebiuhul mujtaba, do të thonë istifa'u wal ijtiba, janë dy terme të ngjashme, është lloj i zgjedhjes. Po tek e dyta mund të themi është pejgamberi i tij i veçuar. Ka thonë wa rasuluhul murtada, dhe ai është pejgamber i kënaqshëm ose me cilin është i kënaqur Allahu xhalla xhelaluhu. Dhe Allahu Jalla wa Ala i është drejtuar pejgamberit të tij Muhammed ibn Abdullah radhiyallahu sallallahu alaihi wasallam në disa ajete në librin e tij me fjalën ja eyuha nabi. Dhe me fjalën ja eyuha nabi i është drejtuar 13 herë në Kur'an. Kurse i është drejtuar me ja eyuha rasul 2 herë në librin e tij. Do të thonë përgjithësi thirrja e Allahut ndaj pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam ka qenë me fjalën ja eyuha nabi. Ai kjo ka ndodhur 13 herë në librin e tij, kurse me ja eyuha rasul ka ndodhur 2 herë në librin e Allahut te barekatuhu. Vazhdon dhe thot Imam at-Tahawi, wa innahu khatamul anbiya'i wa imamul atqiya'i wa sayyidul mursalin. Ai është imam khatamul anbiya. Ai është vula e pejgamberëve të Allahut. Dhe kët e ka përmend Allahu dhe gjithashtu e ka përmend pejgamberi Allahu te alihi salatu wasallam hadithe të shumta. Ka thonë Allahu ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul Allah wa khataman nabiyyin. Pejgamberi Allahu te alihi salatu wasallam nuk është baba i ndonjë prej burrave tuaj. Do të thënë nuk është baba i Zeidit, Zeid ibn Haritha, mos i thoni Zeid ibn Muhammad. Nuk është baba i tij, po as nuk është baba i dikujt tjetër. Walakin rasul Allah, po është i dërguari i Allahut, wa khatamen nebijin, është vula e pejgamberis dhe vula e pejgamberve sallallahu alaihi wasallam. Thot ka thon wa sayyidil mursalin, dhe është sayyid zotëria i të gjithë pejgamberve, dhe kjo me dëshminë e pejgamberit Allahut alaihi salatu wasallam. Sayyid, çfarë do të thon zotëria? Zotëria më i miri i të gjithë pejgamberve, më i miri i gjithë pejgamberve. Thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, ene sayyidu waladi adam, un jam zotëriu i bijve të Ademit. Te bijtë e Ademit a hin pejgamber? Po hin, pa dyshim. Apo? Të gjithë hin te bijtë e Ademit. Përfshirë tu edhe Ademin alayhissalam. Do me thonë, është tu fol, un jam zotëriu i njerëzve. Dhe këtu hin edhe pejgamber të Allahut. Dhe kjo me dëshminë e pejgamberit Allahut alayhi salatu wasalam. Ndërsa thënia e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam kur ndalon nga dhënia e përparësi një pejgamberi ndaj tjetrit, kjo është në aspekt të fanatizmit. Në aspekt të fanatizmit, që do me thonë,
Allahu Gjella Gjellaluhu na ka treguar që ju ka dhën disa pengamberve pozita që s'ju ka dhën tjerve. Tilke rusulu, faddalna ba'dahum ala ba'd. Këto pengamber të cilët ne ju, do me thënë, u dham mirësi njërit ndaj tjetrit, njënin e ngritën pak më lartë se tjetri. Mirë, po kur ka thonë pengamberi Allahu Gjellaluhu, la tu faddilu, mos jepni përparsi njërit ndaj tjetrit, ka për qëllim përparsi me fanatizëm. Sepse dinin Allahut s'ka ekstremizëm dhe fanatizëm. Dini Allahut është ka thonë Allahu dhe ka thonë pejgamberi Allahu s.a.s. kjo është vije kuqe. Ktu ndalemi. Ama jo unë vallahi Ibrahimi alayhiselam është prej popullit tim, unë da dua më shumë. Ja. Ne duam atë që e don Allahu. Japim pozitë më të lartë atij që Allahu i ka dhënë këtë pozitë, jo cilën ne duam të japim. Thot wa habibu rabbil alamin, dhe se ai është habibu rabbil alamin, i dashuri i Zotit të botave. Disa prej komentatorëve të librit kanë thonë, ndoshta është më mirë të kishte thënë Khalilu Rabbil Alamin. Khalili i Zotit të botave. Jo Habib. Sepse në thënien Habibu i dashur i Zotit të botave nuk ka veçori nga besimtar tjerë dhe pejgamber tjerë. Pejgamber tjerë janë të dashur të Zotit të botave. Besimtarët janë të dashur të Zotit të botave. Thot Allahu Jalla Jalla wa inna Allaha yuhibbu alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Na Allah inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum thot inna yuhibbu al ladhina idon ata te cilat inna Allah yuhibbu at tawabin wa yuhibbu al mutatahirin idon ata te cilat pendohen dhe ata te cilat pastrohen dhe ka thon inna Allah yuhibbu al ladhina yuqatiluna fi sabil Allah idon ata te cilat luftojn ne rrugen Allah qe do me thon te gjith to grupet njerëz ose individ a jan te dashur te Allah janë të dashur të Allah. Për këtë shkak, ndoshta thënia e Imamit Tahawit nuk ka ndonjë veçori për pejgamberin Allahu s.a.s. dhe ndoshta kishte qenë më mirë që të thotë Khalil i Rabbil Alamin. Pse Khalil? Sepse Allahu ka treguar për Ibrahimin a.s. që wattakhadha Allahu Ibrahima Khalila. Thotë Allahu wattakhadha Allahu Ibrahima Khalila, Allahu e ka marrë si Khalil Ibrahimin. Wal Khalilu al Khullatu është grada më e lartë e miqësisë dhe dashurisë. Al Khulla është grada më e lartë e miqësisë dhe dashuris. Për këtë çka thoshte pejgamberi Allahu sallallahu alejhi dhe selleme, po të merrsha Khalil, le të takhtu Abu Bekrin Khalila, do ta bëja Abu Bekrin Khalil. Mirë, po nuk e ka bëjë Abu Bekrin Khalil. Pse? Sepse e ka Khalil Allahun. Andaj thot pejgamberi Allahu sallallahu alejhi dhe selleme, inna Allah takhadhani Khalila kama takhadha Ibrahima Khalila. Allahu mboni mu Khalil të ti sikur se bëri Ibrahimin Khalil. Që do me thonë, nëse pejgamberi Allahu sallallahu alejhi dhe selleme nga ky këndvështrim ka veçori, ka këtë veçori bashkë me Ibrahimin alayhis salam, që këto dy pejgamber janë Khalilur Rahman, janë do me thonë miqt e dashur të gradës më të lartë të Allahut Jalla Jalaluhu. Vazhdon dhe thot Imam at-Tahawi, wa kullu da'wa an-nubuwati ba'dahu fa ghayyun wa hawa, dhe çdo pretendim të pejgamberisë pas ti është humbje dhe heva, pasimi i epshit. Mos ti shkojë ndërmend dikujt që mund të ketë pejgamberin pas Muhamedit alayhi salatu wasalam. Madje këtë pejgamberi Allahu s.a.s. ka treguar që do të ketë njerëz që do të pretendojnë pejgamberin. Gjatë jetës së tij janë paraqit. El-Aswad al-Anzi, Musaylim al-Kadhab, këto janë para ajo gruaja si e ka imë, gjithë tonë jetën e pejgamberit Allahut alayhi salatu wasalam janë paraqit. Dhe ka thonë do të ketë nga umeti im 30 kedhabin, 30 gënjeshtar që do të pretendojnë pejgamberin pas Muhamedit alayhi salatu wasalam, dhe nuk do të mjaftojnë me atë që Allahu ka thonë deri këtu është pejgamberia. Dhe kjo padyshim është devijim dhe pasim i epshit i cili e nxjerr njeriu nga dini, dhe do të them prej formave më të shëmtuara të daljes nga dini është pretendimi i pejgamberisë ose pranimi i pretendimit të rrishëm të dikujt se është pejgamberi Allahut te barekuta ala. Thot Allahu wa man adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. A ka më zullumqar se sa dikush që pretendon gënjeshtra për Allahun dhe thot uhje i leje o lem juha i lej, dhe thot mua më është shpal, më ka artë wahji dhe ati nuk je shpal. Kish zulum qari ma i madhë. Aj që për Allahun flet gënjeshtra dhe aj cili thot mua më është shpal duke mos ju shpal ati asgjë. O imamul muttëqin, thot imamul etqia, o imamul etqia është imami i devotshmëve. Pa dyshim që pejgamberi Allahu s.a.s. është imami i devotshmëve dhe këtë me dëshminë e tij alayhi salatu wasalam. Edhe nuk e ka thonë këtë një herë, po e ka thonë disa herë që ka thonë un jam më i ditur i prej jush rreth Allahut dhe un jam më i devotshëm i prej jush
për Allahun xhellahu, nuk ka më të devotshëm se unë. Dhe këtë nuk e ka thonë me një rast, po e ka thonë sallallahu alaihi wasallam në shumë raste. Po Imam at-Tahawi e ka dhënë imamllëkun e tij në krahasim jo me njerëzit, po me etqiyat. Kush janë etqiyat? Të devotshmit. Do me thonë nëse i grupojmë njerëzit në devotshëm dhe jo të devotshëm, dije se pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam është imamul etqiya. Wa sayyidul mursalin, dhe ai është zotëria e gjithë pejgamberëve. Vazhdon dhe thot: "Wa kullu da'wa an-nubuwati ba'dahu faghayyun wa hawa, wa huwa al-mab'uuthu ila 'amati al-jinni wa kafati al-wara", dhe ai është i dërguar tek gjithë xhinet dhe gjithë njerëzit. Çë do të thonë? Këto dy lloj të krijesave janë të urdhëruar me pasimin e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Dhe dëshmit për këtë janë si në librin Allahut ashtu edhe në hadithet e pejgamberit Allahut sallallahu alajhi wasallam. Thot Allahu xhalla xjalaluhu: "Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nas", dhe nuk të dërguam vetëm se për të gjithë njerëzit. Pse Allahu e potencon këtë herë pas herë në Kur'an? Për të na treguar veçorinë e këtij pejgamberi nga gjithë pejgambert. Derisa kjo është mesazhi i fundit që do të vjen nga Allahu, dije se ky mesazh është i përgjithshëm për këtë njerëzit, po jo vetëm edhe për njerëzit. Është edhe për xhinët. Dhe kjo ka ardhë në surën Xhin dhe në surë tjera. Thot Allahu te baraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdi liyakuna lil-'alamin nadhira. Qoftë i lartësuar Allahu, i lëvduar ai i cili e zbriti Furqanin për ia zbriti Furqanin librin Allah Kur'anin robit të tij që të jetë qortues për botat. Për cilën botë? Për botën e njerëzve dhe botën e xhinëve. Dhe ka ardhë në surën Xhin dhe në surë tjera ku tregon Allahu që ky pejgamber qenë ka i dërguar edhe tek njerëzit, për këtë shkak Allahu ju drejtohet xhinëve në librin e tij, që kjo thirrje është si për ata, ashtu edhe për njerëzit të cilët janë nga lloji i pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Me çfarë ka dërguar? Bil haqqi wal huda wa bin nuri wad diya. Ka thënë Allahu, Imam at-Tahawi ka përmend disa cilësime të asaj me cilën ka ardhur pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam. E ka dërguar me hak. Dhe kjo është në pajtim me atë që ka ardhur në librin e Allahut te barakatuhu, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa din al haqq. Andaj tha Imam at-Tahawi bil haqqi wal huda, pse ja ka ndryu vendet, ndrimi i vendeve ka ardhur për shkak të formulimit të fjalës që vjen më e bukur të ketë një lloj rimimin të. Ndërsa Allahu e ka përmend, ka thënë huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa din al haqq, ai është i cili dërgoi pejgamberin e tij me udhëzim dhe me fenë e vërtet. Andaj është i dërguar me udhëzim, është i dërguar me fenë e vërtet, dhe thot Imam at-Tahawi wa bin nuri wad diya'i, është i dërguar me dritë edhe me shkëlqim sallallahu alaihi wasallam. Kjo dritë Allahu xhalla wa ala e ka përmend që është një dritë. Andaj kur i ka përmend Allahu kafirat dhe ka përmend se udhëzimi i tyre është nga lloje të ndryshme të errësirave në një dritë. Li yukhrijahum min adh-dhulumat, që ti nxjerr nga errësirat, jo nga një errësir. Që ti nxjerr nga lloje të ndryshme të errësirave ila nur, në një dritë, e cila është drita me cilën ka ardhur pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam. Andaj Allahu te baraka teala ka thënë: "Fa aminu billahi wa rasulihi wa bin nuri alladhi anzalna", besoni Allahun, të dërguarin e tij dhe dritën të cilën ne e dërguam me pejgamberin Allahu te alaihi salatu wasallam. Andaj ky pejgamber ka ardhur bil haqqi wal huda wa bin nuri wad diya sallallahu alaihi wasallam. Për këtë shkak, këto fjali të cilat i ka përmend Imam at-Tahawi rahimahullahu taala, përmledhin disa gjëra. Përmledhin pejgamberin e Muhamedit alayhi salatu wasalam, kur themin ne washhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, çfarë do me thon? Dhe ka përmend kjo. Është dërgesa e tij tek gjithë njerëzit dhe tek gjithë xhinet, tregon që ai është vula e pejgamberëve dhe tregon që nuk ka mundësi që njeriu të thotë un jam musliman vetëm se me ligjin me cilin ka ardhur pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam. Dhe me fjalë tjera, kjo është komentimi i shkurtit i fjalës washhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, të cilën mund ta përmledhim katër gjëra. E para, tasdiquhu fima akhbar, që ne besojmë çdo gjë që ai ka lajmëruar, wa ta'atuhu fima amar, dhe i bindemi çdo gjë të cilën ai na ka urdhëruar, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar, dhe i largohemi çdo gjë të cilën ai na ka ndaluar, wa an la yu'bad Allah illa bima shara, dhe nuk adhurojmë Allahun vetëm se me atë të cilën ai alayhi salatu wasallam na ka ligjësuar. Kjo është komentimi i shkurt i shahadetit wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Tasdiquhu fima akhbar,
besojmë atë që ka lajmëruar, qoftë e kaluara ose qoftë gjërat që do të ndodhin të ardhmen, ta'atuhu fi ma amar, i bindemi urdhit të tij, wajtinabu ma naha anhu wa zajr, largohemi nga gjërat të cilat ai na ka ndaluar, wa alla yu'bad Allah illa bima shara, dhe e adhurojmë Allahun vetëm se me atë të cilën ai sallallahu alaihi wasallam na ka lejuar. Andaj çdo kush i cili mendon se ka mundësi që del nga rruga e pejgamberit Allahut alaihi salatu wasallam, ai nuk e ka përmbush këtë shahadet të cilën ka përmend Imam at-Tahawi në librin e tij. Kjo është pjesa e fundit, të cilën do ta shpjegojmë për sot. Vazhdojmë inshallahu taala ligjëratën e ardhshme me çështje të cilat kanë të bëjnë me Kur'anin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.